zonat më problematike që paraqet qarku i Korçës, në bashkinë e Korçës janë që ne i vlerësojmë me risk të lartë, është një sjellje administrative Vjedhkuqit, e Lekasit, Voskopojës, pastaj me nivel më të ulët risku janë Voskopi, Qendër, Bugareci, Drenova. Zona me risk të ulët janë njësia administrative e qytetit Korça, Pusteci. Po Gradec vlerësojmë si me risk të lartë dhe ku do i mshojmë më shumë kontroleve dhe punës parandaluese dhe godit, Tardas, Trebin, Propisht, Vilçani. Me risk më të ulët, paraqiten administrative që Rabu, Dënisht dhe më pak administrative qytetit Uçimasit dhe Po Gradecit. Në Devoll, me risk të lartë Mirasin dhe Otolishtin, në zonat me risk më të mesëm Progër, Bilisht, me risk të ulët njësi administrativi i qytetit Bilishtit. Në Kolonjë, njësi administrative Qendër Ersek, Barmash, Novosel, Qendër Leskovik, Shlirim. Me një risk më të ulët njësi administrative Mollas, qyteti Ersek, Leskovik. Dhe me risk më të ulët qyteti Ersekës. Në Komisaratin e Maliqit, në zonë e Maliqit, komisarat me risk lartë janë njësit Gorë dhe Mëglic. Pastaj, zonat e tjera janë me risk më të ullët. Unë do të kërkoja bashkëpunimin maksimal të pushtetit vendor, bashkëpunimin maksimal të medjave, edhe si që kanë qenë, medjat janë prezente dhe kudo. Të ndjejmë gjithë përgjithsin në këti luftës kundër kultivim vire narkotike, është një prioritet kombëtar, qeveritar, besoj se ne kemi besimin se do e zerojnë fenomeni këtë vit, vite dhe vitet e arshme. Drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit, por edhe Ministria e Brendshme ka pajisur drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, por strukturat që merren direkt me luftën kundër këtij fenomeni, jo vetëm me burime njerëzore, por edhe me mjete logjistike. Ka implementuar struktura të reja, por edhe sistem kompjuterik që situatën ta kontrollojmë 24 orë në 24 orë kur bie fjala për rastet të shfaqjes së këtij fenomeni. Dhe